Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk konfirmojnë shqetësimin e ngritur nga qeveria në shkup mbi një përpjekje të opozitës së kryesuar nga BDI për destabilizimin e vendit. Nga Departamenti i Shtetit për Zërin e Amerikës në gjuhën maqedonase, u tha se Shëbaja është në kontakt të rregullt me zyrtar qeveritar për çështjet me interes të ndërsjellë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Histria Mitskoski, akuzoi më herët ish funksionar të lartë se po bëjnë përpjekje të mobilizojnë njerëz në teren dhe të provokojnë konflikt etnik dhe konkretisht të destabilizojnë harmoninë etnike në Maqedoni. Pretendimet janë hedhur poshtë nga BDI-a. Ajo është angazhuar se në kornizat e masave demokratike do të bëçmos që ta pengoj poshtrimin e shqiptarve. BDI në reagimin e tyre kanë thënë se vlen ka pranuar rolin e të nështruarit të vëmëros për të zhbërë atë që kanë arritur shqiptarët. Në njoftimin e opozitës shqiptare në Maqedoni, thuhet se koalicioni vlen është shumbës në zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare dhe kanë tradhtuar vullnetin e votuesit shqiptar. Paaftësia e tyre rrjedh nga mungesa e legitimitetit dhe etja për pushtet për motive korruptive në kuris të kombit shqiptar, deklarojnë nga BDI. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve në Maqedoninë e Veriut, Aleksandar Nikoloski, argumenton hyrjen e operatorit të tretë celular në vend. Synimi sipas tij është që qytetarët të marrin shërbime më cilësore për më pak shpenzime. Nikoloski deklaroi se me duopolin aktual çmimet jo vetëm që nuk janë ulur, por janë rritje. I pyetur për letrën që kompania hungareze 4G ka dërguar qeverisë, Nikoloski tha se në periudhën e ardhshme do të merret një vendim strategjik nëse do të futet një operator i tretë celular apo do të punohet në uljen e çmimeve të dy operatorëve ekzistues. Shkolla me vetëm një tur në të gjithë Maqedoninë e Veriut. Premtimi vjen nga Ministri i Arsimit. Vesna Janevska deklaron se planifikon që nga fillimi i vitit të ri shkollor të vendos mësimin me një tur në 124 shkolla në marrëvendin përfshirë të shkollat në Ohër dhe Kavadar. Për këtë qëllim sipas saj do të përgatiten shkollat në periudhën e ardhshme, ndërsa në disa shkolla të tjera do të ndërtohen klasa shtesë për të mundësuar të njëjtën gjë. Ministri i Arsimit Vesna Janevska thekson se kjo do të jetë prioritet në vitet e ardhshme me qëllim që të përmirësohet cilësia e procesit mësimor. Ajo shtoi se do të rishikohen dhe tekstet shkollore veçanërisht për histori, gjeografi dhe gjuhë maqedonase me qëllim që nxënësit të kenë materiale më cilësore. Rajoni. Bashkimi Evropian nuk të rriqet nga pozicioni për çështjen e urës. Një konferencë për shtyp nga Brukseli e zëdhënës si BES Peter Stano kërkoi të shmangë veprime të njashme dhe të pakoordinuara nga qeveria e Kosovës. Autoritetet e Kosovës do të bëni një shërbim të mirë vetes dhe qytetarëve të tyre nëse dëgjonin dhe tua vinin veshin mesazheve nga partnerët aliatët. Ne jemi të angazhuar me partnerët në Kosovë dhe komunitetin ndërkombëtar për të shmangur çfarëdo hapi të njanshëm dhe të pakoordinuar që mund të ketë më shumë ndikim negativ dhe pasoja jo vetëm në komunitetet e prekura, por edhe në administratën kosovare dhe qeverinë e Prishtinë, deklaroi Peter Stano. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti kërkon të mos varritet më çështja e hapjes së urës hibrid në veri të Mitrovicës. Në intervistë për Zërin e Amerikës, shefi i qeverisë në Prishtinë theksoi edhe një herë rëndësinë e përmbylljes së këtij procesi. Sipas tij, përfundimi pritet të sjellë dobi për qytetarët që jetojnë në të dy anët e rrugës. Ura mbi lumin Ibër është dashur të hapet atëherë kur është qliruar Kosova para 25 viteve. Ajo nuk është dashur të jetë mbyllur atëherë kur u pavarësua Kosova para 16 viteve. E ajo është dashur të jetë hapur edhe para 8 viteve në bazë të marrëveshjes së Brukselit dhe planit të zbatimit. Kësaj ne jemi tre fish të vonuar për shumë vite. Dhe ajo çfarë duam të bëjmë është veç se lëvizje e lirë për të gjithë qytetarët, mallrat dhe kapitalin në të dy anët e lumit. Ibër të ketë sundim të ligjit që nuk e përjashton askë dhe kjo paraqet vetë frymarrjen e shtetit demokratik. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku merr pjesë në konventën kombëtare demokratike, Albin Kurti angazhohet se hapja e urës nuk do të jetë një befasi për partnerët, miq dhe aliatët europian dhe amerikan. Duam që këtë ta bëjmë sa më parë, mirë po asë nuk do t'i befasojmë partnerët miqë të aleatët tonë evropianë dhe amerikanë në njërën anë, por në anën tjetër asë nuk do të mund të lejojmë që kjo çështje të zvarritet pafundësisht. Vullnetin edhe qëllimin e kemi të mirë dhe besojmë që është e drejt, e nevojshme, e mirë, e dobishme për të gjithë hapja e kësaj ure. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, është pro hapjes së urës mbështetur mbi një plan të hartuar bashkë me partnerët ndërkombëtar. Në intervistë për Radio Europa Lirë, Vjosa Osmani kërkoi që fillimisht të ketë vlerësime të përbashkëta të sigurisë me partnerët dhe më pas një plan i përbashkët dhe një datë për hapjen e urës.
përderisa në asnjë mënyrë nuk mund të ketë negociata me Serbinë lidhur me këtë çështje, është e domosdoshme që dialogu ynë me partnerët tanë, sidomos partnerët e sigurisë që janë në teren, pra NATO dhe shtetet anëtare, të ndodhë më njëherë, sepse kjo çështje është domosdoshme, është në interesin e Kosovës, sepse çdo herë kur jemi koordinuar me partner, edhe vetë rezultati i atij koordinimi ka qenë sukses i Kosovës dhe ka qenë sukses i qëndrueshëm, jo sukses i momentit. Riapje urës për qarkullim të atomjeteve, e cila ndan Mitrovicën në jug me shumicën shqiptare dhe në veri me shumicën serbe, është kundërshtuar nga bashkësia ndërkombëtare dhe nga serbët lokal. Ushtarët italianë të KFOR-it ndodhen në urën mbi Luminibër, ndërsa pjestarët të policisë Kosovës ndodhen afër saj. Vendet e Kuintit, SBA, Britania e Madhe, Franca, Gjermania dhe Italia e kanë quajtur të njanshme synimin e qeverisë Albin Kurtit për riapin në këtë kohë. Bashkimi Evropian ka bërthiri që çështja e urës të diskutohet në dialog me Serbinë. Presidenti i Kosovës kërkon garanci nga institucione ndërkombëtare për draft statutin e Bashkimit Evropian për asociacionin e komunave me shumicë serbe për shqyrtimin e gjykatën kushtetuese. Në intervistën e dhënë për Radio Europa Lirë, Vjosa Osmani tha se është duke diskutuar me latën ndërkombëtar që Kosovës t'i ofrohet garanci të sigurisë dhe antarësim në organizata ndërkombëtare nëse nga Kosova kërkohet të zbatohet marrëveshja e orit. Qëndrimi im është që ne të ulemi dhe ta bëjmë planin tonë sekuencimit me partnerët tanë. Ata nuk ta kanë gënjur. As ne nuk i kemi gënjur, ulemi dhe ne i themi, ne e bëjmë nenin ne, ju na ndihmoni në Këshillin e Evropës, ne e bëjmë nenin 2, ju na ndihmoni në NATO, ne e bëjmë nenin 3, e të tjera shkojmë të 6 dhe 7 tutje, dhe edhe në qofë se bëhen koncesione, ato në as një mënyrë nuk e prekin sovranitetin, nuk e prekin sigurin, parimin e unitaritetit, sepse të gjitha bëhen bashk me garancat sigurisë që ne marim nga partnerët tonë. Mundësi për kthimin e normalitet të Kosovës e komentoi kryetaria e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinaj në të shkurtin si datë për zgjedhjet. Në një konferencë përshtyp së bashku me partnerët e koalicionit, Radinaj vlerësoi se populli nuk do të lejojë që vendi të hyjë në konflikt me NATO dhe me partnerët ndërkombëtar. Kryetarët e Kosovës nuk mashtrohen se ne, populli i Kosovës, jemi popull mirënjohës ndaj Amerikës edhe aleatëve të NATO-s, dhe se nuk e lejojmë asnjë qeveri që me i lënduhe raportet tona me alatët edhe rrugën tonë euroatlantike, se nuk lejon askën të kthej prapa Kosovën e të ndalë zhvillimin e vendit, dhe se nuk lejon askën, si ku se po bën pra qeveria Kurti, të kërëj kriza artificiale, me që dhe në vetëm mbetjen pushtet, pavarësisht pra çmimit për Kosovën, si ku se dini, Kosova është në sankcione. Kryetari Nismës Fatmir Lima akuzon qeverin Kurti se në 4 vite ka prishur imazhin e Kosovës të ndërtuar me vështirësi në arenën ndërkombëtare. Sipas tij Kosova më shumë se kur ka nevojë të kthehet normalitetit, e cila për 4 vjet ka trauma dhe frikë si shoqëri, stagnim në të gjitha fushat dhe asnjë njohje. Kosova tash e 4 vite ka stagnuar në të gjitha drejtimet. Për 4 vite diplomacia e Kosovës nuk arriti të asnjë njohje për vendin e saj. Përkundrazi, ata kanë shëqruar tash e 4 vite qindra e qindra skandale. Kanë prishur e dëmtuar imazhin e vendit tonë të ndërtuar me shumë mundet sakrivis në arenën ndërkombëtare. Kosova më shumë sikur sa të ishte izoluar në tërsi. Në vend që sot Kosova të pretendonte drejt antarësimit NATO, Këshillin e Evropës dhe hapa drejt bashkimit evropian, fatkesisht sot vendit tonë, diçka e pa imaginuar 4 vite më parë, sot Kosova jeton në sanksion. E kërcënohet me sanksione të reja. Partia Demokratike e Kosovës si e mbështetje politike e prokurorisë për hetimet e nisura mbi dyshimet për abuzime nga zyrtarët e qeverisë Kurti. Sekretarja e përgjithshme e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Çitaku, në një konferencë për mediat, numëroi edhe disa nga akuzat e tjera të ngritura kundër ambasadorit Martin Berishej për një skandal të pasur rajonal të korrupsionit masiv, dhe së fundmi akuzën për mos raportim të pasurisë ndaj ministres së punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla. Arrestimi i Krasniqit është maja e një icebergu, i cili i ka rënë një thellë tek eksponent të rëndësishëm të këtij pushteti, i cili sot po i ngjason një mafie energjetike. Mos të harrojmë, në periudën kur kjo qeveri ja shtrenjtoi energjinë elektrike 100% qytetarëve tanë, janë dy miq të mirë të kryeministrit Kurti, të cilët erdhën në pozita udhëheqëse përmes favorizimeve të lëvizjes vetëvendosje, Nagi Prasniqi dhe Martin Berishaj, si të dyshuar kryesor.
në një skandal të pastër rajonal të korrupsionit masiv me tregtim të energjisë. Mesazhet antishqiptare të vendosura në shtëpinë e shëndetit publik në Bujanovsk kanë pasur me reagimin e deputetit shqiptar në kuvendin e Serbisë, Shaib Kamberi. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ai ka theksuar se këto mesazhe janë një tregues e rritjes së tensioneve dhe urrejtjes ndaj shqiptarëve në Bujanovsk. Vdekje shqiptarëve, nuk ju duam, Kosova është serbisht, ishte mesazhi i vendosur për cilin Kamberi ka thënë se nuk është i vetmi dhe gjua urrejtjes dhe kërcënimeve ndaj shqiptarëve në Bujanovsk është bërë përditshmëri. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Përparimi i procesit të ndarësimit në Bashkimin Evropian, fuqizimi institucioneve të pavarura, bashkëpunimi me shoqërinë civile dhe qytetarët ishin disa nga çështjet diskutuara në takimin ndërmjet kryetares kuvendit të Shqipërisë Elisa Spiro Pali me të ngarkuarën me punë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara Nancy Van Horn. Spiro Pali nënvizoi se në detyrën e kryetares së kuvendit do të udhëhiqet nga kushtetuta ligjet përpjekjet maksimale për konsensus, racionaliteti, konstruktiviteti dhe transparenca duke bashkëpunuar ngushtë me të gjitha grupet parlamentare dhe opozitën. Ilir Meta akuzon SPAK për përpjekje për bllokuar llogaritë bankare të Partisë së Lirisë. Në një konferencë për shtyp, ai listoi dhe disa nga akuzat për abuzime me fonde publike në infrastrukturë. Korrupsioni skizofrenik i Edi Ramës tashmë është i qartë që i lexueshëm për të gjithë shqiptarët, përveç varësit të tij Altin Dumdumanit, dhe nuk është as pak çudi që Shqipëria nuk përfiton nga projektet europiane, pse takon rrugëve përkundrazi, sepse Edi Rama nuk dëshiron të ketë tendera, nuk dëshiron të ketë standarde prokurimi dhe sigurisht që dëshiron të vjedhë të grabisi në mënyrën më të përbindshme taksat e qytetarëve shqiptar, duke ndërtuar rrugët me 5 herë, 6 herë më të shtrenjta se sa i bëjnë vendet e tjera të rajonit. Ndërsa premtoi vazhdimin e aksionit opozitar dhe promovimin e 5 prioriteteve programore. Aksioni ynë është i gjithanshëm, aksioni ynë ka të bëjë me mbështetjen e gjithë protestave dhe denoncimin e këtij korrupsioni skizofrenik që i kushton shumë rënd çdo qytetari të vendit tonë, çdo fëmijë që lind me një faturë të jashtëzakonshme të borxhit te koka, e dhe tek pensionistët që vdesin sepse shteti nuk u rimbërson në ilaçet, dhe kudo ku shkelen të drejtat e shqiptarëve, dhe padyshim aksioni ynë do të përqendrohet edhe tek 5 prioritetet. Bota. Ushtria izraelite arrinte nxjerrë dhe trupat e 6 pengjeve të marra prej militantëve të Hamasit në 7 tetor në jug të Izraelit. Operacioni është kryer teksa Shtetet e Bashkuara, Egjipti dhe Katari po tentojnë të ndërmjetësojnë një armë pushim në mes të Izraelit dhe Hamasit që mund të rezultojë me lirim të 10 pengjeve të mbajtura prej Hamasit. Besohet se Hamasi ende mban rreth 110 pengje, ndërsa autoritetet izraelite vlerësojnë se rreth 1/3 e tyre kanë vdekur. Si pasojë sulmit të 7 tetorit, ku vranë më shumë se 1200 izraelit, ushtria nisi ofensivën ushtarake në Gaz me qëllim të shkatrimit të Hamasit si organizatë terroriste. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken i bëri thirrje Hamasit të pranojë propozimin e Shteteve të Bashkuara për një marrëveshje për armpushim në rripin e Gazës dhe për lirimin e pengjeve. Reagimi erdhi pas takimit me kryeministin izraelit Benjamin Netanyahu. Merret Blinken tha se kjo ishte përpjekja më e fundit për marrëveshje dhe mbase mundësia më e mirë, prandaj u bëri thirrje të dyja palëve të pranojnë propozimin. Lituania filloi punimet për ndërtimin e një baze ushtarake që do të strehojë deri në 4000 trupa gjermane. Baza pritet të përfundojë në fund të vitit 2027. Ky do të jetë dislokimi i parë i përhershëm i huaj për ushtrinë gjermane që nga fundi i Luftës së Dytë Botërore. Shefi i mbrojtjes së Lituanisë, Raimundos Vaiksnoras, vlerësoi se vendi do të shpenzonte më shumë se 1 miliard euro gjatë 3 viteve të ardhshme për të zhvilluar bazën, një nga projektet më të mëdha të ndërtimit në historinë e tij. Brigada do të punojë si siguri për vendin tonë dhe si pengesë për të larguar rusët, deklaroi shefi i mbrojtjes së Lituanisë. Irani ka qenë pas përpjekjeve të fundit për të hakuar fushatën presidenciale të Donald Trump, kanë konfirmuar zyrtar amerikan të inteligjencës. Bryja Federale e Hetimeve dhe agjencitë të tjera federale kanë thënë përmes një deklarate të përbashkët se Irani ka vendosur të ndërhyjë në zgjedhjet amerikane për të nxitur përçarje dhe për të minuar besimin në institucionet tona demokratike. Fushata e Trumpit i ka drejtuar gishtin drejt Tiranit më 10 gusht për hakim të mesazheve të brendshme. Zyrtarët e Iranit i patën hedhur poshtë akuzat. Bielorusia dërgon avion, forca të mbrojtjes aerore dhe armatime në kufirin e saj me Ukrainën. Reagimi vjen një ditë pasi presidenti Aleksandr Lukashenko kishte deklaruar se kishte dislokuar gati 1/3 e forcave të armatosura të vendit të tij në rajon. Grupi i shritur ndjeshën dhe për momentin ata janë në detyrë në kufi të gortë të vendit tonë, i ka thënë transmetuesit shtetror CTV komandanti forcave aerore dhe mbrojtjes bieloruse. Aviacioni, forcat raketore antiaerore dhe trupat radioteknike u vendosën në kufi sipas ushtarakëve të lartë, sipas një transkripti të dhënë në paqen internetit të STV-s. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.